Sono O djelë! Qeni për atë punë është për të ruajtur. Edhe se kam as telefonin këtu, edhe po më kanë marrë edhe. Është gjana, Imagjinojnë nxorën njerëz me stop. Ku gjen punëtore, s'gjen punëtore. Dy kryetarë. I kam thënë gjitha. I kam thënë gjitha. Po i kam thënë, ja, unë t'i thashë. Po. Po çfarë bën? Çka kam kërë kryesisht? Lop, ky kam u Po Era pa policë të kapit. Bledët të kujt ishin? Ikën blet. Tëra. Ikën. Unë jam demokrat. Po ti është. Po ço, ajo e mua, një lopë bën 3 milion lekë sot. Qa u bë? Rrof, faleminderit. Çfarë temë u bëri lumi nga dalja? Në gjorë shumë se ka vajtur te, Po. se kishte një 7-8 zi, dhe nxori qëni kur erdhi, se erdhi shumë, erdhi deri këtu lart. Ja ka sollë, shpëtoi ca dënja, ka ngel një 30 dënja të që ka për jonç. Në dhi, dele, Një, lopë, një dhi, një dhi, një dhi, do më thënë, Se groposa tani të buzë lumit, po ta çoja. po bazë materiale, bazë ushqimore? Po atë më ka prishur një 30 dënja jonç. Këtu. Ata i foti qëni e ngriti që. Nga pushteti vendor kanë ardhur ndonjë komision t'ju pyesin të mbajnë shënime Po çfarë dhe ka dëme ishte që edhe janë bërë? ministri këtu, ishte edhe ministri mbrëdhe takova. U kanë prur të paktën bazë ushqimore për ditë? E morë një 4 thas 80 kile. Koncentrat. Ja dili me atë ndihmë që dhanë Me ata të është pak. keqe, ja aty kam garazhin që kisha, aty kam lidhur. Si që ndodhë, vëlla, shko se jam bërë. Vata e ngordhi se nxori qynin në përuja e sa kishte pjell, e nxori kështu, se ngrish, qysh e kam çuar atje. Bëra gropa atje të buzë lumit, E groposë mos hapet me smundje. po e groposa ça di bëja, ku ta çoja? Po se ta mirë në njëri për qend. Që kishte që. Sa fermer, sa banor bëni? Mbrëstari. Po, jo, pjesa këtu. Po, bëne nga 20 fermer që janë këtu në Fermer drejt blegtor. po, Kryesisht blet, që kanë këtu? Shpes, blet, Shpes, blet, blektori lop, dhen, dhi. Patën dhënë ngordhje gjëra kështu? Patëm sidomos ky Qevahir Mani, pati shumë se i mori dhe tërë bereqetin. Mori misrin, i mori jonxhën, i mbyti shumë pula. Ti vetë, çfarë ke? Unë hiq, pata pulet, pata janë 5 dhi, hoqja po vetëm mu bedem jonqa, se Jo, mu prish në jonqa, Bazë ushqimore. në bazë ushqimore. Po kështu mu mbytën shumë pak pula. Keni gjetur bazë ushqimore për bashkimin? Erdhi shteti na pruri, Po. na 5-6 thas, 20 thas, na i koncentrat. Mjafton, del, Po, pa, ai dy ditë që e bor. ai për se dy ditë sesh- e konsumohet. Po, për dy ditë konsumohet, sidomos ky komshia këtu ka shumë i ziu dhe s'është. Ka ardhur ndonjë ekip kontrolli që të vi t'ju pyesi çfarë dëmesh të mbaj shënimin? Asnjëri jo, nuk kanë ardhur. Vetëm gazetarë kështu kanë ardhur që kanë pyetur për këto që kanë ndodhur. Po këtu gjëja më e keqe që është vetëm argjatura, duhet bërë se s'bën kjo. Nuk ka s'pasa fuqi shteti të hapi rrugën këtu e të bëj këtë argjaturë. Kemi ne gjithë natën atë natë këtu, kemi ruajtur argjaturën për përmbytje. Shteti duhet marrë masë për këtë, tjetë kush doj. Kjo duhet bërë, urgjentisht duhet bërë. Se ç'u ku erdhi? Ose atje ku vajti që erdhën këta të erdhën gjithë natën bashkia. Kemi hedhur dhe atje lart, që të ndaj na fundi? S'keni qenë andej. Ishte afër çarjes. Po, po erë makinat me dhe, që është. Faleminderit. Patët të dëme? Dëme të konsiderueshme. Çfarë? Jonxh, misër, kasht, bar, shumë dëme. Gjë të gjallë keni? Kam edhe dele, 200 kokë dele dhe po ngordhin edhe na ftoma, edhe na mushkrit. Po shumë dëme. U përmbytën edhe delet, he? Po ja shere katër që bëhet dele, vlla. Këse radhe rrezikohet mbyteshin fshatrat. Ka ardhur ndokush ndonjë komision që t'ju pyesi çfarë Po ka ardhur pak, po dimri është i gjatë, ato duan të hanë. Baza ushqimore njerëz. U kanë prurë ndonjë bazë ushqimore? Po pak na kanë prurë, vetëm koncentrat, ato duan jonxh, misër. Do baza ushqimore që keni këtu është përmbytur dhe është Po është përmbytur, ja, dhe shikon dhe vetë, vlla. Ti shikosh dhe lart dhe poshtë. Është shumë Po, dimri i vështirë. Komisioni që erdhi u pyeti çfarë dëmesh ka mbajtur Po deri tash s'kan ardhur akoma, po do vim thanë, dim gjene si do bëhet halli. Këtu bashkëtar tjerë komshin ka patur që ka patur dëme në Po ka plot, të gjalla po. Ka plot ai me stallan, dhe këta këtej. Kësaj radhe ka qenë katastrofare. Ka s'kemi Faleminderit, rrofsh. Po rrofsh. Që ka pat stallan, ma po më se s'ki ku.